Një martesë mbi 20 vjeqare, sa është probleme e marë vendimin për me shkëput një lidhjet të tjilë? Nuk është vendim i letë, po është vendim që fse do me pasë qëtësi, mendore, shpirtnore, emocionale, me qenë shpirtnisht e shnetshme, disa gjëra dutë mu marë, edhe ndoshta për hirë të fëmijëve, sepse fëmijët nuk e meritojnë me kalun traumat cilët i kalon një qift. Nuk është në regull, nuk është e shnetshme për ambientin ku jeton, për familjen ku jeton. Kështu që disa vendime, pa marë parasysh sa janë të mëdhaja njëtë, du është pa tjetër mi marë. Në fakt, Alma, të gjithë ne martohemi dhe lidhemi për me kalu krit jetën bashkë me personin në fjallë, për kur nuk funksionan, është zgjidhja maj mirë që mundemi me bu. Ku këput ajo halka e zingjirit, nëse mundemi me ditë, sepse kaluam të kjo tema e divorcit krit spontanisht. Ku këput ajo halka e këti zingjiri që së funksionoj martesa juj? Në radhë par ka qenë tradhtia bashkëshortore, që unë e marë këtë si mos respekt, ndaj personit me cilin kalon një ko shumë gjatë. Qoftë femna, qoftë mashkulli, sepse shumë herë po hasin kritika të njerëzve që po lexojnë portale ose... Unë mendoj që me një martesë nuk mund është me duru. Unë nuk e toleroj tradhtin, nuk e toleroj mos respektin, nuk i toleroj gjërat të cilat nuk janë shnetshme në një lidhje martesore. Kështu që duke qenë kategorike zero tolerancë ndaj tradhtisë, ka qenë vendimi që e ko marë. Është e letë pastaj duke qenë kategorikisht kundër me marë vendimin, po që shë pranën? A ka qenë definitivisht vendim i marën për një herë, aty për aty. Po, kure kuptove? Në përmjet portaleve. Sinqerisht e ki? Sinqerisht e ki? Kisha... Një gju pak aty këtu dyshime, po unë nuk ju besoj pa i po gjonat vetë, asë një herë. Sepse për me besu diqka dush me po vetë. Mendimi jenë personal. Dhe besoj ka qenë thyrje madhe emocionale. A që më te për duket njoftë ty si një gru shumë besnike, fisnike, një gru shumë punëtore, një gru e cila me gjdo kusht është mundu me i rujt gjitha balancet edhe në familjen, edhe në punën, edhe në karjerë. Po, së është e fështirë, kur je... profesoresh në fakultet, je në koncerte, spektakle, mjuzikla, e në gjithë këto, për shembulë, aktivitete në të cilët ti i bën gjatë gjithë kohës, u thëton gjatë gjithë kohës, edhe natyrisht në kësi raste për atë edhe mirë kuptim, në mënyrë absolute. Kështu që duke pa që luhatët në familje besimi, atërë unë nuk besoj që duhet, ndoshta mund të keme dhe kritika ndaj publikut, po një fjallë thotë pa kalun lëkurën teme, nuk mund është me folë.